Kam qënë diri para sa ditësh i ideës që rryma që do duhet të mbizotronte, së cilës i kështë ardhur koha tashmë të ishte ajo domeni, dominuese të Partia Demokratike, të ishte anti-berishizmi. Pra një sjellje totalisht ndryshe nga sjellja e kundështarit real që është Rama. Rama sot është berishisti par excellence. Nxënës i këtij, po që ka quar në art mënyrën se si menaxhohet pushteti. Korrupsion, shkelje shtetit të së drejtës, mbyllje gojës së medias, mosbërje së proceseve zgjedhore të ndershme, mos pasi asnjë ndjeshmërie ndaj shqiptarëve që ikin, që është drama më e madhe, me një ekonomi e cila bie gjithmonë e më keq, injektimit të dëshpërimit masiv tek njerëzit dhe sundimit. Atë në ca raste edhe në marrëveshje me këta. Janë simbiotik me njëri tjetrin. Janë simbiotik, janë dy rryma, po t'i quash, të cilat nuk jetojnë dot pa njëri tjetrin. Vini re, në situata sikleti bashkunojnë. Cili është sikleti madh që ka Rama sot? Edhe Berisha. Spaku, Drejtësia. Si ka mundësi që bjen dakord? Tek çështja e amnistisë ishte e para shenjë që ranë dakord. Amnistia penale. Dhe nuk patën amnistia penale, dhe nuk patën asnjë lloj droje, asnjë lloj skrupuli ta bënin publike. Cili është problemi tjetër që ka Rama sot edhe Berisha? Është refuzimi në fakt që i bëhet masiv prej shqiptarve. Ku është prova? Po, si njeri dhe tjetri nuk bëjnë asgjë për votën e shqiptarve që janë antje, janë jashtë. Dhe nuk bëjnë asgjë për votën e shqiptarve sot, për të dhënë mundësi atyre me listat e hapura, me Shqipëria një zonë, e me radhë. Do të thënë, kur vjen puna për çështje ekzistenciale të tyre, frika nga Drejtësia, frika nga shqiptarët, bëhen bashkë. E pra, ky është sistemi që i kam bajt gjatë gjithë kohës. Nuk po dua ta diskutoj më tepër, sepse kam përshtypjen që e gjithë kjo histori e bashkëpunimit është thjesht dhe vetëm dy faqe të së njëjtës kulturë politike lindur këtu e, po, në agoni të rrëzimit të diktaturës në 1990-s. Edhe njëri dhe tjetri janë pjellë e të njëjtës partisë punës, si kulturë politike. Zotë Libej, është ky fundi i karrierës tuaj politike apo fundi i karrierës politike në PD? Pra do të vijoni përsëri në politik dhe jeni për të marrë pjesë në zgjedhjet parlamentare 2025 me një logo tjetër, me një organizim tjetër, bashkë me Zotin Basha të tjerë? Bashkë me ata të cilët do kanë të njëjtin qëndrim, dhe unë besoj që në këto tre vite kemi treguar që jemi një grup jo i vogël, mbase jo i madh. Jo i vogël, njerëzish të cilët kanë besuar se po, është koha, është momenti, është vendi që një tjetër qasje politike, një tjetër identitet politik meritojnë shqiptarët në fakt të lodhur, refuzues të neveritur nga kasta e vjetër, nga partit e vjetra, nga nostalgjizmi i tranzicionit, unë besoj që ka kohë, ka hapësirë, ka dhe vend për t'ja ofruar.